6 vrasje në 24 orët të fundit në Shqipëri dhe një i plagosur në Tiranë. Të gjitha rastet duket se janë për shkaqe banale. Në Velipoj, gjithçka dyshohet se nisi nga një sherr i momentit. Në Tiranë, burri vret gruan dhe veten, ndërsa në Memalijaj, 72 vjeçarin e vran dhe e hodhën në përrua. Dramë edhe në Mirdit, ku 68 vjeçarin e qelluan në dhomën e gjumit. Por avokatin penalist Ruland Islami, shifrat tregojnë një situatë të tensionuar. Mendoj që situata është alarmante për shkak të krijimit të gjendjes që dikton ngjarjen, pasojën e vrasjes. Sot jemi në këtë fazë. Pra ka dështuar parandalimi i mjedisit për sigurimin e jetës dhe shëndetit personave. Kur dështon sigurimi i këtij mjedisi, duhet futet në dorë policia për parandalimin e pasojës. Për këtë, tekson se duhet një rol më aktiv i policisë dhe zbatimi ligjit, duke theksuar se legjislacioni është i plot. Duhet që strukturat e larta të policisë të mblidhen, të rregullojnë situatën për ardhmën e pasojës së vrasjes. Jemi në fazën e dështimit policisë shtetit. Nëse policia e shtetit nuk merr masa emergjente, organizative për parandalimin e kësaj pasoje, që të rikthejmë gjendjen e mëparshme që kishim, të ruajtjes mjedisit dhe sigurisë publike, vrasjet do të jenë akoma dhe më shumë të organizuara. Pra unë mendoj që investimi duhet të jetë më shumë në krahun e policimit, në krahun e rritjes së strukturave policore të efektive, të strukturave të atilla që të bëjnë parandalimin e krimit. Islami shprehet se shifrat e kriminalitetit në vend janë në rritje, ndaj dhe masat duhet të jenë, thot ai, më të shpejta.